në 112 të vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë dhe në 80 vjetorin e çlirimit të vendit, Tirana, po jo vetëm, është veshur kuqezi. Mes një atmosfere festive, Tirana sot u bë kryefjala e paradës së krenarisë, e veshur me traditë nga grupet e ardhura nga të gjitha trevat shqiptarëse. Kaptava dhe kucia. Ju uroj një fest sa më të lumtur edhe inshallah vite tjera bashkë krejt trojet shqiptare. Është shumë kënaqësi të shohësh gjithë vendet e Shqipërisë bashkohen bashkë, po ashtu dhe ato të Kosovës, bashkohemi gjithë bashkë dhe të festojmë këtë fest. Dhe ti sot jenë në veshjen e gjyshit tim. Po. Dhe jam shumë krenar për gjyshin tim. Po gjyshit do ka treguar për historitë e partizanëve? Po, më ka treguar. Ishte një merr, ishte një luftë e madhe, po gjyshi im ishte shumë gëzimtar dhe shkoj atje për çlirimin e Shqipërisë. Cilën traditë përfaqëson veshja jote? Veshja ime i bën pjesë gurrës së vogël. Kam trashëguar nga zonat e mia. Ja kam marr gjyshe sime. Ti je veshur si partizani vogël Velo, ke dëgjuar ti për këtë histori? Po, partizani vogël Velo është një djalë 14 vjeçar që mori u bë partizan qysh moshën 14 vjeçare. Ti e ke parë atë filmin? Po. Si do duket vetja? Ma burëror, pak emocionuar. Po edhe shumë krenar. Sa vjeçare është kjo si veshje? Kjo veshje është mbi 50 vjeçare, është e trashëguar, është një veshje e cila është veshur gjatë gjithë ditëve më përpara nga gjyshërat tona dhe dëshira për ta veshur sot ishte më e madhe nga çdo herë. Ka parë elemente të ndryshëm, të cilat e zbukurojnë shumë veshjen. Jelekun, brezin. Ne vim nga Deçani, nga Kosova. Veshja e Deçanit është veshja e katundit, po kjo është një veshje e përpunume. Gavini. Bi Trevës o Pojës, komuna Dragasit. Ne kemi veshjet ndryshme bi Trevave qera, sa konët, rritën, dhe zita i kemi dalojnë bi Trevave tjera. Sa vjeqare është si veshje? Bi 70 vjeqare. Kushe kam bajtur më parë në familje tuaj? Baba Lukë, babë Gjyqi të më thamë. Kjo është e barijut, kur i shonë delem, dhe i mirën, dhe në shonë se dhe një dele i ikën me këto e kapën, dhe e këthen prape e mije, veti punoj, edhe o pingat veti punoj. Druni është pithonës, do me thonë druni maj forë që eksiston, është të kjoj, lakon e nuk thejnë. Ku i ruani këto veshje? Këto veshje i rujme kemi arkën, e kom arkën bi 120 vjeqare, të shpia. Këto në vendin tonë e qujnë ferexha, po e ka dhe kongën e vetë veçonë. Gjithi gjithë po bije bre djallë, që i ka ka gluhe, ti ferexha kije, o përgjesh bariju. Ferexha po mpikën, zjarmin po mafikën. Nërsa kjo përballë që ka vënë është veshja e djemve të rritë të Opojës, pra gjemadoni bardh, misha e bardh dhe tirqit e bardh, për dallim nga të vjetrit që i kanë gjemadonin e zi dhe tirqit e zi. Pra kjo simbolizon djalin e Opojës, një djalë të ri. Kjo është veshje e vjetër dhe është qindra vjeqare, ma shumë se 3-400 vjet. Sidomos kohëve të fundit, ka njerë cilët kanë qef t'i blejnë veshjet zakonisht për dasma, duken pak më ndryshe, ose t'i mbajnë në shtepi. Por, me të thënë drejtën, ka fillu t'hum, sepse kjo është original, ose zhguz që shëtëm njeve në Opoj. Për ndryshe, si materiali nuk ka më. Këto që janë material original, sa u shkon vlera? Po këto janë, bi 600 euro, 800 euro, për ndryshe, këto i mund t'i gjejmë vetëm në përmalësi, jo dikun tjetër, pra vetëm përmalësi në fshatra të fella. Në nëpit ku dhe në figurave të njohura që bën histori në 112 vite pavarësi, historia zbriti në bulevardin dëshmorët e kombit, në këtë parad në gjyra shkombëtare. E shënderi që ma kanë besuar mua këta figurë sot, edhe duha të përcjellë të gjithë shqiptare gëzuar këtë ditë të shenjtëruar edhe të bekuar. Ti jemi sa më të bashkuar të jetë mundur. Është emocion më besot. Dhe uroj gjithë shqiptarve gëzuar festat. Tirana mikpriti për herë të dytë paradën e shqiptarëve, ndërsa shoqata rrënjët shqiptare erdhi posaçërisht nga Amerika për të vëlvitur flamujt të dy kombeve në hapje të kësaj parade. Për ne kemi një honor ta sjellim paradën e shqiptarëve në New York këtu në Tiranë dhe me fundu bërë realitet dhe si vjetë është viti i dytë dhe shpresojmë ta bëjmë traditë siç e kemi bërë traditë në New York. Ne jemi shumë të lumtur të jemi në Shqipëri, të japim një mesazh
politikës shqiptare në veçanti, sepse jemi më të mirë dhe më të fortë së bashku dhe të bashkuar. Me rastin e përvjetorit të pavarësisë së Shqipërisë, 80 vjetorit të çlirimit të vendit, Tirana u bë për të dytin vit radhazi qendra e bashkimit kombëtar, ku pjesëmarrësit brenda dhe jashtë kufive mbushën plot bulevardin kryesor, duke promovuar vlerat tona të përbashkëta.